Eran Napej, ish komandanti UÇK-s, vdes pas një incidenti në ashensor. Një ngjarje rëndë shënuar në Pej të Kosovës. Ish komandanti UÇK-s, Deli Leka ka ndruar jetë pas një incidenti në ashensor. Përdekjen e tij kanë shkruar miqtë dhe familjarët në rrjetin social Facebook. Një pas gjithmonë jam krenu me ty, gjithmonë kam pas idhull, por sot më tradhtove, për mos të kthyer kur, faleminderit që gjithmonë na ke bë krenar. Lam të mirë komandant, shkruan Abbas Beqa. Lajmin për dekjen e 54 vjeçarit e kanë konfirmuar për mediat zëdhënësi policisë për rajonin e Pejës, Driton Rugova. Sot rreth orës 15, policia është informuar se në rrugën Ali Pasht e Pelena Pej, ka ndodhur një incident në ashensorin e një banese kolektive shumë kache. Njësitet policore me njëherë ju kam përgjigjur vendit të ngjarjes, gjithashtu edhe ekipi mjekësor të cilët kanë konstatuar vdekjen e viktimës mashkull 54 vjeçar Tharugova. Ai shtoi se në vend ngjarje gjithashtu ka dalë edhe prokurori i cili pas ekzaminimit të vendit të ngjarjes ka urdhëruar që trupi i pajet i viktimës të dërgohet në Institutin e Mjekësisë Ligjore për obduksion ndërsa rasti cilësohet hetimi i vdekjes.